Sot ndodhemi tek rezidenca Aip Golem dhe jemi këtu për t'ju prezantuar me tre apartamente 2+1 në katin 0 të këtij objekti që mbaron së shpejti para verës së këtij viti dhe bëhet fjalë për tre apartamente në çmim total 233.000 euro. Kush ka lek, le të vi të investoj. Hajde shikojmë bashkë një apartament se si është i organizuar, një tipologji 2+1, pra bëhet fjalë për këtë apartamentin këtu, që ka dhe balkonin. Hyrja bëhet nga ambientet e përbashkëta të pallatit. Pra një tipologji e këtij apartamenti është e tillë, pra në hyrje kemi një pjesë korridori që mund shërbejë dhe si ambient gatimi ose në këtë drejtim gatimi, dhoma e ndenjës, tualeti, një dhomë gjumi dhe dhoma tjetër e gjumit. Këtu kemi një dalje në balkon. Dhe siç po ju thoja, te ky pallat në katin 0 si ky apartamenti kemi tre opsione të ndryshme në vlerë totale 233.000 euro. Për gjithë ju që interesoni, hajde shikoni nga afër dhe jepni ofertën tuaj. Faleminderit.